Doktori Mardhënjeve në dërkomtare, Gura Kuqi, Kuch në një prononcim ka thënë se Sërbia me veprimet e saj ndaj Kosovës, po edhë poshtë marveshjen e ohorit. Qëndrimi i vendosur i Sërbis përputhet me veprime vendimtare në teren, duke demonstrua refuzimin e saj. Ata pohojnë me guzim kundër shtimin e tyre ndaj integrimit Kosovës në OKB dhe bëjnë fushat aktive kundër antarësimit Kosovës në kshillin e Europës. Deklaratat e tyre të fundit të regojnë se ata e shojnë marveshjen e orit thjesht si një korniz konceptuale, duke hedhur posht për mbajtjen e saj, shprejt kuqi, si pas të cilit, dialogu mes Kosovës dhe Sërbis po shkon drejt dështimit, në rrasë se nuk nërrysh shëba dhe bëhe. Pa një angazhim të fort nga SBA dhe BE për ta mbajtur shërbim përgjegjëse, situata vetëm do të përkeqësohet, veçanërisht pasi perëndimi të rroqi kërkesën e tij që Serbia të vendos sanksione ndaj Rusisë. Në mungesë të një presioni të tillë, Serbia do të vazhdojë të përdor taktika destabilizuese në Ballkanin Perëndimor, duke përfshirë edhe mjetet jo pajisore, thekson Gurakuç Kuçi.